Partia Demokratike e Kosovës. Si ke qëstime pare? Unë jam kam pare ma shumë se Bexhet Pacolli, se kam pare të mija, po është problemi që nuk kam... A jeni sigur që keni ma shumë se Zoti Pacolli? Po, shumë i sigur të jam, se unë kam aqë shumë pare, so që unë e foli unë që kam endaj. Zoti Pacolli ka aqë shumë pare dhe nuk foli aqë që kam endon dhe shkon në koalicion me armiqë të ti të përbetum. Dhe kjo nënkupton që ai njeri nuk ka pare.